madje do t'i kemi të dyja në një intervistë televizive për ta parë se si Rudina Hajdari, tashmë politikanja e djathtë, është mama në statusin e mamas, duke na prezantuar edhe vajzën e saj si Hanën, gati 7 vjeçare. Do ta zbulojmë pas pak se si është marrëdhënia e tyre kur t'i kemi në studio, kështu që pa humbur kohë unë dua t'i pres më njëherë. Rudina Hajdari, antare e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike dhe ndërkohë vajza e saj si Hana, i presim. Mirë se erdha. Mirë se erdha. Kënë e shqit kam nësë. Si Hana, zemër e vokë. Sa është rritur si Hana, unë sa po e da kova. E kam njohur edhe më të vogël, para asaj bie, gati 2 vitesh, kur si Hana u zhvendos sërish në Shtetet e Bashkuara. Po, ka qenë në Kopësht, dhe 3 vite, afro 3 vite. Dhe ka qenë në Kopësht bashkë me vajzën time, që që janë dhe shoqë. Janë dhe shoqë dhe i njohë që aty si Hanën. Bukur është, si je zemër? Mirë. Mirë, ke ardhur në Shqipëri, kishte marrë malli për Shqipërinë? Pa. Në Shqipën është super, ë? Është mirë, po mëson akoma më shumë. Sepse duke marrë parasysh që detyra juaj e prindërve që ta keni në vëmendje këtë pjesë. E di, por një pjesë tjetër besoj se prindërit më kuptojnë që kjo gjenerata e YouTube-it e ka bërë gati shumë vështirë dhe për fëmijët që jetojnë në Shqipëri ka filluar që të flasin shumë anglisht, por gjithsesi mundohemi gjithkohës që të flasim shqip. Ja, në zemër. Edhe e kuptojnë. Një personalitet shumë interesante, mbajmë si Hanën, shumë energjike, është shumë e sigurt në vetvete. Të pëlqen studio televizive këtu? Po. Është e parë që del në televizor? Po. Është e parë që del në televizor. Po këto perla ca të bukura i paske. Babi më bleve mua. I paske ka zgjedhur shumë të bukura. Fiks për një vajzë të bukur si ty. Edhe që me siguri e do shumë. Do ulemi të ratohemi? Do ulemi. Po të shohin të gjithë tani gjithë Shqipëria, të gjithë njerëzit e tu të dashur kudo ku janë nëpërmjet transmetimit. Kështu që do themi gjëra interesante sot, gjëra që si kemi thënë ndonjëherë, sepse në fakt si Hana dil për herë të parë çdo gjë që do të thotë sot e ka ekskluzivitet. Hajde ulem. Është një gjë shumë simpatike, mbaj mend që atëherë